pika bastesh. Rreth 800 milionë euro evazion fiskal. 10 viktima dhe mira të rënuar nga kumari. Kanë arrit ka shitë dhe gronë, mi qësë, që s'kam pas lek me mra borgjë. Çfarë ka ndodhur me Bixhozin gjatë 5 viteve të fundit? Lidhjet e Bixhozit me politikën dhe pastrimin e parave. I lidhur në mënyrë të qartë edhe me botën e krim. Ngjarja në blok dhe vendimi i kryeministrit për të mbyllur Kumarin. Territorin e Republikës së Shqipërisë nga 1 janari nuk do ngrihet më asnjë çepen për baste. Ky është kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, i cili sapo ka dal nga një mbledhje qeverie. Ai po premton shqiptarve mbylljen e Kumarit, që vet e lejoi për 5 vite të merrte këtë zhvillim të frikshëm. Çdo lloj basti, për çdo garë, tash të quajtur në pistë, kuaj, e qen apo me çdo lloj sklavi të faunës shqiptare. Të të ardhurave, cilat për hir vërtetës janë thuajse dyfishuar raport me të shkuar 54 milion dollar nga rritja e formalitetit dhe nga taksat. Të ardhurat e Bixhozit janë dyfishuar, thot kryeministri, i cili në fakt nuk po tregon arsyen e vërtet. Atë të katërfishimit të lërave të fatit gjatë qeverisjes së tij. Fjalimi në formë monologu ishte i gjatë dhe me detaje të pazbuluara më përpara. Për ata që po synojnë ta çajnë rrëthimin, ligjin ekzistues, me metodat që e çajnë koalicionin qeverisës, kur u shty mbyllja e këtij aktiviteti marrëzie kombëtare. Pra, zhvillimi i Bixhozit, pas ka qenë fati i koalicionit mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim në qeverinë e kaluar. Më pas, radhën e kemi ne, media. Këtu, toni i kryeministrit është edhe më i zellshëm. Ta ne do të mbyllim me forcë çdo faqe online që pas 24 orësh do të ketë akoma reklama bastesh në shkelje të ligjit ekzistues të Republikës së Shqipërisë. E gjithë kjo dalje publike e kryeministrit u shoqërua me dyshimet se ai po favorizonte krijimin e një monopoli online për lojrat e fatit. Aktualisht, në treg, është licencuar vetëm një kompani, e quajtur Bast Arena, dhe ofron baste sportive si dhe kazino elektronike online, gara në pistë, madje edhe sporte virtuale. Kryeministri ka deklaruar se do të mbyllet edhe ky monopol i basteve online, por projekt ligji i artuar prej tij nuk e shpreh këtë gjë. Në asnjë rresht nuk lexohet mbyllja e basteve online. Megjithatë, për të kuptuar më qartë këtë vendim të Ramës, duhet të kthehemi pas në kohë dhe të analizojmë fenomenin e Kumarit në Shqipëri. Si lindi, pasojat tek shoqëria dhe përhapja masive përgjatë viteve të fundit. Dikur në sistemin komunist, veset të tilla, si Bixhozi, konsideroheshin të pamoralshme për shoqërinë dhe të dënueshme me ligj. Me ardhjen e demokracisë, nisi epoka e një kapitalizmi të shfrenuar, ku edhe Bixhozi gjeti rrugën e tij, duke u paraqitur tani më si një biznes i mirëfillt. Deliri për jetimit të diçkaje të ndaluar, pa menduar pasojat afatgjata, bëri që bizneset të tilla të përapeshin në masë. Bixhozi kishte nisur të infektonte edhe krerët e shtetit. Si në rastin e presidentit të Republikës të asaj kohe, Sali Berisha, që shfaqet duke inauguruar hapjen e një kazinoje në Tiranë. I gjithë biznesi i lojrave të fatit për mua është ndërtuar gabim që nga dita 1.
Shqipëria doli nga komunizmi, ku këto historira apo këto fenomene nuk ekzistonin. Ndërkohë, kaloi në një ekstrem lirie. Në çdo kohë, Bixhozi ka shkaktuar drama të forta sociale, ndërsa pasojat financiare janë të pallogaritshme. Shuma më e madhe ka qenë 70 milion lek për një muaj. Koha më e madhe që kam ne, 24 orë për 7. Ka pas rast të jemi fut në orën 8 mëngjesit, kemi tani 8 mëngjesit. Personi që po flet për Top Story është një biznesmen 34 vjeçar, i cili ka në pronësi dy hotele dhe disa kafeteri në Tiranë. Pas mbarimit të studimeve jashtë Shqipërisë për drejtësi, ai ka punuar për disa vite si avokat. Lidhja e tij me Kumarin është e hershme. Eksperienca ime në Bixhoz ka filluar shumë herët, në moshën 3. Moshën adoleshencës, mos them edhe më përpara, diku te 15-16 vjet. Filloi si diçka siç bëhemi gjithë shokët bashkë dhe hajde t'losim një 5000 lekë ose një 10000 lekë. Në atë kohë ka qenë 2000 lekë, 3000 lekë. Diçka ka si çdo gjë tjetër, sikur fillon cigare, më shumë filloi edhe Bixhozi. Në adoleshencë apo në rinin e hershme, sigurisht që mund ta ketë edhe për nivel protagonizmi, për të dukur, pra unë, los, bëj, shkoj në kazino dhe etj. Marova studimet e larta, fillova dhe punë, po vazhdon të problemi. 90% e rrugës time ikte në Bixhoz. A i rëfen se lojrat e fatit i kanë marrë gjithçka, pasurin, moralin, fytyrën dhe shëndetin, duke çuar në një degradim të rënd psikologjik. Unë mi shpirtëror sepse humb ti si njëri, humb çdo vlerë që ke, humb çdo njëri që ke afër. Shumë shpejt, kjo lojë e pafajshme mes shokësh kthehet në një sëmundje prej së cilës nuk shpëton dot më. Edhe pse jeta mund të vazhdojë përpara, në anën profesionale dhe atë familjare. Gjithmonë, Vesi i Kumarit qëndron i fshehur brenda individit. Quaj në mëgjesë dhe mendimi parë që të shkonte ishte do shkoj dhe do luaj, do shkoj dhe do luaj, se do fitoj. Po gjithmonë ishte një humbje madhe. Jo vetëm nga ana monetare, po edhe nga ana shpirtërore dhe nga ana fizike, e nga çdo anë. Çalekësh na jepnin prindrit, na jepnin për bukë, ne shkonim në fusim atje. Punonim, bonim një punë ekstra, edhe ato lekë që i merrnim i çonim atje. Domethënë çdo gjë mundoheshim që të bënim diçka, fitonim diçka diku, dhe ato lekë që i merrshim pa pikë vetdije, pa pikë interesi, që si e fitonim dhe ku e fitonim, shkonte të gjithmonë aty ku s'duhej. I vetëm ajo që ti mendon është të lozësh, vetëm ajo që ti mendon është që ti të shkosh, të futesh atje dhe të rish para kompjuterit me shpresën që do fitosh diçka. Në momentin që ti je përpara kompjuterit, ti harron çdo gjë tjetër, ti harron veten tënde, që është primare. Çdo njeri i lind dhe e ka egun e madh dhe mendon gjithmonë për veten, por në ato momente se mendon as për veten, një më për të tjerët. Të tjerët nuk ekzistojnë. Nuk ekziston as nën, as bab, as motër, as vëlla, as kush. Të pasur e të varfër, të shkolluar e të pashkolluar, të gjithë zihen robë dhe përfundojnë në burgjet e padukshme të industrisë së Bixhozit. Industri e cila vetëm pasurohet, pa i kthyer asnjë përfitim shoqërisë. Bixhozi nuk pyet çfarë profesioni ke, nuk pyet çfarë shtresë ke. Nuk ka diferencim fare. I ke nga gjitha shtresat. Në momentin që hyn aty brenda, shef një doktor, shef një avokat, shef një prokuror, shef një gjykatës, shef këdo. Shef edhe një qumblet kanoqe. Ta shikot e funit ka fillu dhe gratë. Ke goca të reja, ymë brënda shef goca të reja duke losë. Më tragjike se humbja e parave në Bixhoz është dëmi që i shkakton individit në shëndetin mendor. Sa do të mdhaj që t'jen shumat e umbura, këta persona nuk shqetsohen për asgjë tjetër, as për familjet, por vetëm për Kumarin. Nuk është problem humbje. I vetëmi synim është ti kesh lek dhe të shkosh të lozësh. Është paka shumë si kur ti hipnotizojnë. Pra, një vartës, le të themi, vetë milore të fatit, ka më shumë shanse që të zhvilloj më shpejt qërgullimet psikotike, qërgullimet psikologike,
sepse i cili pra një vartës nuk përdorë substancët tjera, për vetëm vartës, sepse pikërisht duke qenë autokoshient për gjithë shka që bënë. Kam një njërës që u leshin me ditë, jo me orë, me ditë, pa lëviz nga karikja. Tëngmen, tëpimen, por çdo gjë atje, 24 orë, 72 orë, pa lëviz. Ka pas nga ta që ka shitë shpinë, ka pas nga ta që ka shitë makinën, e ka ble 50.000 euro, e ka shitë për 5.000 euro. Ka blen 100.000 euro shpinë, e ka shitë për 20. Dhe ndodhë dhe akoma, vazhdojmë dhe ndodhë dhe akoma. Është një, diçka që është, si të themu, është, nuk e di, kancer. Marrëzia e Bixhozit kishte arritur kulmin në informalitet dhe përhapje në vitin 2013. Qeveria e sapo krijuar nisi aksionin e saj të parë dhe të vetmin për të vendosur nën kontroll industrinë e lojrave të fatit. Në ndrejtimin e ministrit të brendshëm të asaj kohe, Sajmir Tahiri, aksioni i quajtur Fundi i Marrëzisë zbarkoi në terren 6000 forca policie dhe 500 inspektorë tatimesh, të cilët bllokuan me qindra pika në të gjithë Shqipërinë. Kemi hedhur hapin e parë të nxitshëm për mbylljen e një plagë sociale. Efektet e rënda të cilës peshonin në buxhetin e familjeve shqiptare, duke u kthyer në jo pak rastin në burim kriminalitetit të theksuar. Vetëm në javën e parë të aksionit, policia deklaroi se u bllokuan 299 subjekte e u proceduan penalisht 400 subjekte dhe 406 persona. Ndërkohë, u sekuestruan 2315 makinerie pajisje. Në pikat e basteve ishin 176 kompjutera, rreth 529 monitor të sekuestruara. Kryeministri Rama deklaroi në atë kohë se Fundi i Marrëzisë nuk do të ishte një aksion sezonal, por do të jepte fund Bixhozit në Shqipëri. Njëre mirë. Askush dhe për asnjë arsye nuk do të mundet dot ta ndalë këtë nismë që nuk është një aksion. Nuk është asnjë sezon. Por është një nismë që do të quhet e kryer atëherë kur Shqipëria dhe kur shqiptarët nuk do të lënë asnjë që ndark në kumar. Shumë shpejt, me udhëzim të Ministrit të Financave të asaj kohe, Shkëlqim Cani, të gjitha pajisjet e sekuestruara u shkatruan edhe fizikisht. Por, ky Fundi i Marrëzisë nuk do të ishte aq i thjeshtë, pasi përveç informalitetit, nga ky aksion, po prekeshin edhe biznesmenët që zotronin lojrat e fatit, të cilët vinin kryesisht nga bota e krimit. Më 20 tor 2013, reparti Shqiponja dhe efektivët e komisariatit numër 3 në Tiranë sekuestruan 400 makineri të lojrave të fatit dhe 25 makina luksoze në një magazin që ishte në pronësi të Ervis Martinajt. Pak minuta më pas, Martinaj merë në telefon shefin e forcave speciale Shqiponja, në atë ko, Ëngjëllush Avdulaj, dhe kërcënon me jetë. Avdulaj depozitoi një kallëzim në prokurori për këtë kërcënim, që më pas u pushua nga organi akuzës. Në të njëjtën kohë, nisi edhe përplasja brenda bandave kriminale të Bixhozit. Më 24 tetor 2013, vritet në një atentat mafioz në Tiranë Elvis Doçi, pronari një kazinoje të njohur në kryeqytet. Sipas hetimeve të prokurorisë, Doçi kishte qenë në dieni të aksionit dhe për këtë kishte shitur makineri tek një biznesmen 2 javë përpara se të niste Fundi i Marrëzisë. Madje Doçi kishte dalë garant se aksioni nuk do të prekte lojrat e fatit të biznesmenit në fjalë. Por në fakt, ndodhi e kundërta, pasi Fundi i Marrëzisë
kishte prekur çdo biznesmen pas një dallim. Zoti Tahiri, cila është lidhja që keni me viktimën Elvis Doçi, e njohur si pronar Lora Shfatit dhe ekzekutuar në Tiranë në mënyrë mafioze para pak ditësh. Për shkak të premtimit të pambajtur, Elvis Doçi eliminohet fizikisht nga dy personat i hipur në një motociklet, të cilët i bën prit, teksa i po lëviste me makinë pranë stadiumit Dinamo. Vrasjet të tilla kriminale, të ngjashme me Kolumbinë Escobarit, u përdorën edhe më vonë. Motori i vrasës eliminoi biznesmenin Artan Santot në zemër të Tiranës, vetëm pak muaj pas vrasjes së Elvis Doçit me të njëjtën skem. Aksioni për Kumarin shkaktoi një fortunë edhe në radhët e policisë. Drejtori i operacionit, fundi marrëzis në atë kohë, Ismail Elezi, shkarkohet pa pritur nga detyra. Disa vite më pas, në një intervist për Top Channel, Elezi i jep një variant të shkarkimit të ti. Debati që kam patur me ministrin dhe me drejtorin e përgjithshëm në atë kohë, ka qenë ky debat, që zotri do të blokohen i gjithë aktiviteti i lojëve të fatit. Dhe i kam thonë, kurse si, nuk mund të veprojë kështu, sepse ne nuk mund bëjmë veprime arbitrare. Qëllimi ishte monopolizimi i këtyre lojëve të fatit në duart e 2-3 personave. Dhe këtë e them me përgjithësi. Dhe personi që e çoi drejt kësaj pune, për mua është një dhe vetëm një. Ai është Sajmir Tahir. Por, për këtë çështje, qarkullonte edhe një tjetër argument. Disa drejtues policie ishin vënë në shërbim të pronarëve të Bixhozit dhe i lajmëronin ata përpara se policia të bastiste bizneset e tyre. Problemi që kanë bëjmë me lidhjet e efektive të policisë në biznesin e lojërave të fatit, që janë evidentuar gjatë kohërave me lidhjet produktive dhe që u evidentuan gjatë operacionit me dekonspirim. Më vjen keq ta them, por ne patëm rastin të evidentojmë vetë. Në atë kohë, ministri i brendshëm, Sajmir Tahiri, i kërkoi kryeprokurorit Adriatik Lalla që të vinte në përgjim 12 efektiv policie, mes tyre edhe drejtues të lartë. Përgjimi zbuloi 3 raste, ku oficer policie raportonin tek bosët e Kumarit. Qarkullimi vjetor zyrtar i kësaj industrie arriti në 16-17 miliard lek, ose në mbi 130 milion euro. Por, evazioni fiskal ishte edhe më i frikshëm. Hyri në një treg ku qarkullojnë 450 milion euro. Ka një paradoks. Deri në vitin 2012-2013, kjo industri qarkullonte zyrtarisht, diku rreth 65 milion euro në vit. Qoftë ju do shihni grafikun. Grafiku tregon që në 2016-ën ka pas diku 120 milion euro dhe në 2017-ën biznesi arriti kulmin duke qarkulluar 132 milion euro. Kjo të le të mendosh që këtu ka pasur paktën aksioni, ka pasur një qëllim tjetër, nuk ka pasur qëllim thjesht të mbyllt. Po ka pasur qëllim thjesht ose ti kuponte ose ti përqendronte në një dorë. Dhe kjo tashmë është e dukshme nga fakti që të gjitha kompanitë janë të arritur të ardhurat. E gjithë kjo para e qarkulluar në lojra fati nga shqiptarët. Në fakt, fuqinë motorike e merr nga një sëmundje e shoqërisë. Bardhësia nga Kumari. Para disa muajsh që organizata botëshëndetësisë ka konsideruar sëmundje patologjike edhe vartësin nga lojrat e fatit. Mundohesh t'ja mbushësh vetës mendjen që ore nuk do shkot los më, sepse kam lëm kaq lek, kam muzikë, kam muzikë atë muzikë vetëm u lodha u bën. Prapse prap aty shkon në përfundim. Është sëmundje. Është sëmundje dhe për këtu është sëmundje shumë e madhe. Fillon dëmtimi i personalitetit. Pra, fillojnë çrregullimet e personalitetit. Personi bëhet, borderline, bëhet agresiv, bëhet i padurushëm, bëhet dhunues. Në marrëdhënie relacionale bëhet tet i vështirë. Pra ka marrëdhënie relacionale, pra me bashkëshortin, me familjarët, me rrethin gjithë, krijon marrëdhënie tet të vështira. Momentin e parë që unë bëhet dhe ti shikon që mbaroi krediti, ti mundohesh që të gjesh lek diku tjetër dhe çfarë bën? Merr dikën telefon ose takon dikën dhe kërkon lek borxh. Momentin që i ke ti kërkon lek borxh, ato lek borxh që do marrësh, detyrimi i shtaj tjetrit do t'i kërkoj.
dhe që t'ja japësh, t'i s'ke, sepse t'i e ke mundin që t'lozësh bigjosën, dhe kështu fillojnë konfliktet. Bëhet jo produktiv, sepse përfshihet totalisht, pa i gjithë impenjimi ti jetësor, për që ndrohet tek loja e fatit. Pra vetëm aty e ka mendur. Përqendrimi jo është 100% vetëm tek bigjozit, vetëm tek loja, tek asgjë tjetër. Yra mbogja, sepse bigjozi sjell mbogja, sjell probleme, sjell sherrë, sjell çdo gjë, sjell çdo gjë negative të mundshme që mund të ekzistojnë këtë botë. E pastaj degenerojnë deri në psikopati, patologjike, të cilat pastaj rëndohen nga ditë në ditë dhe bën edhe kontingjent i rënd dhe për shoqërinë për të trajtuar më pas. Ti e shef, futu dhe fito, thotë. Është më mirë futu dhe vrit vetë. Nuk ka fitu njëri mbi çështë, s'ka përfituar kur. Një shoqëri e sëmur. Kjo është kostoja që shoqëria paguan nga përhapja masive e lojrave të fatit. Dëmi më i madh shkaktohet tek familjet shqiptare. Varësia nga bigjozi deri më sot ka rënuar jetën e mira individëve, por në vend që shteti ta kurojë atë, mbi këtë plag janë bërë pazare. Këtu janë bosi kërpurdhët, po të shkosh në një lagje, nga fillimi i rrugës deri në fund rrugës e ke 100 lloto. Aksioni qeveris po vijonte me artimin e një projekt ligji të ri, që do të formalizonte industrinë e lojrave të fatit. Në vitin 2015, Ministria e Financave dorëzoi në Kuvendin e Shqipërisë një propozim që për çudi nuk u prit as pak mirë nga deputetët. Debatet filluan sapo drafti erdhi në tavolinën e kryetarit të Komisionit të Ligjeve në atë kohë, Fatmir Xhafaj. Në këtë komision ishte pranishme drejtoresha e mbikëqyrjes së lojrave të fatit, Luneda Sufali, e cila në batutë sipër u shpreh se të gjithë deputetët e pranishëm kanë konflikt interesi me bigjozin. Kjo deklaratë ngacmoi kryetarin e komisionit Xhafaj, i cili tentoi që ta nxirrte jashtë nga salla. Pastruse. Atëherë dil nga salla. Kanë filluar komision. Te vendosun. Lutem largo nga karrige. Largo. Zojm po të urdhëroj unë këtu. Përcaktuar për ta mbrojtur diçka. E përcaktoj unë. Prandaj triqu mbrapa. Po triqu atëherë sa të ndërpres komisionin po vetë. Nuk thras pastruse të mbi. Por përse ky nervozizëm me zotit Xhafaj dhe zonjën Sufali? Në pamje të parë u duk si një debat i zakonshëm. Por deputetët e Partisë Demokratike japin një tjetër shpjegim. Të gjithë e mbajnë mend sherrin e paprecedent të Fatmir Xhafës me drejtuesen e atëhershme të lojrave të fatit, Luneda Sufali. Ky sherr përfaqësonte interesat e dy bandave për zotrimin e tregut të lojrave të fatit. Bashkëpunëtorët e Agron Xhafaj, Blezit Murataj, janë pronarë sot të dy kompanive të basteve, njëra prej kompanive, ITGSA, është më njohura në tregun e bigjozit, dhe shfaqet me disa emra, Ecobet, Baste Live, Euro Live, dhe me mbështetjen politike të Fatmir Xhafaj. Nga ko, kryetari Komisionit Ligje e sot, Ministri i Brendshëm, brenda 5 viteve, ka shumë fishuar aktivitetin në tregun e bigjozit. Aksioni fundi marrëzis kishte prekur interesat të forta politike, që kishin vendosur fatin e tyre në bodrumet e kumarit. Projekt ligji propozuar nga Ministria e Financave ishte i rrept, si në mënyrën e taksimit, por edhe në rregullimin e industrisë së kumarit. Të ardhurat e kompanive të bigjozit do të taksoheshin në masën 25%, duke rritur kështu barrën fiskale të tyre. Çdo kompani bastesh sportive nuk mund të hapte më shumë se sa 500 pika bastesh me nipte sekondare. Distanca që duhet të mbanin pikat e basteve nga shkollat apo institucionet fetare ishte 200 metra. Një nga pikat e projekt ligjit ishte dhe bllokimi i lojrave të fatit online, të cilat ishin deri në atë moment një treg i madh informal që qarkullonte mbi 500 milion euro. Nuk do të ketë më në Shqipëri baste online që vendosen
për të kërkuar fatin jashtë kufive të Shqipërisë. Në fakt, mbyllje e faqeve online që merreshin kryesisht me baste sportive, indirekt, do t'jepte krahapjes së mira salloneve të lotove sportive. Informaliteti virtual po zëvendësoi me këto të fundit. Megjithatë, ligji propozuar në vitin 2015 parashikonte edhe parandalimin e prapjes së salloneve të basteve sportive. Ligji u diskutua në Komisionin e Ligjeve, në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave, me ndryshime fare të vogla që nuk cënonin thelbin e ligjit, në kufizime dhe në taksim. Kalojnë të dyja komisionet tona dhe në fund fare ndryshojnë në seans plenare me vullnet të lirë të deputetëve. Duke pas në dhe diskutimi, duke bërë favoret më dhaj, si dhe mos për kompanit e bastëve, dhe që thjesht shtyu në ko problem. ...24 orë, para seancës plenare të 21 vjetorit 2015, dy deputet, Robert Bitri i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Esmeralda Shkjau e Partisë Socialiste, propozuan disa ndryshime thelbësore në ligj. Ndryshimi i parë ishte që taksa mbi bixhozin të ishte vetëm 15% nga 25% që propozonte ministria. Propozimi i dytë ishte që numri i nipteve sekondare që i lejoje i çdo kompanie të rritej nga 500 në 1000. Propozimi i tretë ishte që distanca e pikave të basteve nga njëra tjetra dhe nga shkollat dhe objektet fetare të mos ishte 200 metra, por 100 metra. Kemi përsëri të depozituar dy amendamente nga deputetët Robert Bitri dhe Esmeralda Shkjau. Mbetet ende e paqartë lidhjet e Bitrit dhe Shkjaut me industrinë e Kumarit. Por ndryshimet e tyre u votuan direkt në parlament. Duket se ata ishin përdorur si kukulla nga një shumicë deputetësh të lidhur në interesa me bizneset e basteve. Këto ndryshime që ju bën ligjit sollën një situatë absurde në terren. Nga 928 pika bastesh në kohën e aksionit, numri tyre në 4 vjet arriti në mbi 4000. Ky nuk ishte më fundi marrëzisë, por ishte fillimi i një marrëzie të pafund. Favorit që me ligj, pas ndryshimeve që u bën në sallën e kuvendit, u vendos që secila nga kompanitë mund të kishte edhe 1000 nipte sekondare. Dhe sot, pavarësisht se ka vetëm 3 licenca në treg, ju shikoni titujt të ndryshëm tregtar, sepse zotruesit e licencave kanë shitu nipte sekondare tek të tjerë njerëz që merren me këto aktivitete. Ky është problemi, prandaj ka kaq shumë. Telenovela e ndryshimeve në ligjin për lojrat e fatit vazhdoi edhe më tej, gjithmonë në favor të biznesit. Lidhjet e politikës me Kumarin ishin tepër të forta, por gjithmonë në prapasken. Më mirë se çdo kush, këtë e dinte edhe ministri i brendshëm i asaj kohe. Po ndërkohë që parlament bëj sherr, poshtë, në korridoret e errët të parlamentit, u bëm bashkë se di nga dolën 10 vetë, që gjetën konsensus për të mbajtur peng ligjin e lojrave të fatit. Më 22 nëntor 2016, 6 deputet nga PS, LSI dhe PDU propozuan shtyrjen e zbatimit të kriterit të distancave deri më 31 tetor 2018. Projekt ligji, që favorizon të hapur Kumarin, u artua nga një deputet i rëndësishëm i Partisë Socialiste. Por, çuditërisht, ai nuk vendosi ta firmoste vet. Do të përdoreshin firmat e Ervin Bushatit, Ervin Koçit, Vlerina Gjylametit, Luan Duzha, Ylli Sheu dhe Tahir Muedini për depozitimin e projekt ligjit në kuvend. Ndryshimet kaluan qetësisht në parlament me 72 vota pro, përfshir edhe kryeministrin Edi Rama, i cili me sa duket kishte ndryshuar qëndrim. Projekt ligji për ndryshim në ligjin për lojrat e fatit hapet votimi me elektronik në parim, hapet votimi.
Hapet votimi. Hapet votimi. Mbyllet votimi. Me 72 vota pro, 1 abstenim, miratohet parim. Në një ligj që synonte reduktimin dhe kufizimin në industrinë e bigjozit, përfunduam në një situatë ku kjo industri u forcua akoma dhe më shumë në treg. Fenomeni për hapjes së bigjozit dhe pasojat mbi familjet shqiptare u pasqyruan për herë të parë nga Top Channel nëpërmjet një fushate disa mujore kundër kumarit. Nxënësit në Durrës bashkë me dijen mund të mësojnë edhe vesin e kumarit. Rreziku është i përditshëm pasi ka pika lojra shfati vetëm pak metra larg dyerve të shkollave nëntëvjeçare. Korça është një nga qytetet më të vizituara nga turistët dhe ka shënuar një fazë zhvillimi, por në qendër të saj vijojnë të ekzistojnë kazino të cilat frekuentohen edhe nga adoleshentët dhe ky është një shqetësim i madh veçanërisht për prindërit. Një vëzhgim në rrugët e Tiranës tregon se si lagje të tëra janë pushtuar nga ethet e kumarit. Në pak metra rrugë ndodhen 10 pika bastesh dhe kazino e lojra fati. Juli Ristani ishte sot në një nga këto rrugë. Në Tiranë ka një përqendrim shumë të madh pika bastesh dhe kazinosh. Vetëm në rrugën e Dibrës ku ne kryem një vëzhgim nga fillimi i saj deri tek farmacia 10, numërohen mbi 10 të tilla. Pjesë të madhe të taksave por krijojnë dhe detyrime të mëdha në shtet. Si rezultat i kësaj, qindra milion dollar, të cilat duhet të kishin përfunduar në arkën e qytetarëve për të ndërtuar rrugë, shkolla apo spitale, përfundojnë në llogaritë private të bizneseve të naftës dhe kumarit. Në qytetin e Bilishtit, mania e kumarit duket se kultivohet në moshë të hershme. Në krah të gjimnazit publik Fuat Babani ndodhet një pikë bastesh sportive e përbrisaj një tjetër pikë lojra shfati. Në Shqipëri është një paradoks shumë i madh dhe një skandal shumë i madh, mund ta quajmë. Që ekonomia mbështetet në të unë që thash iluzion. Në 10 kompanit më të mdaje, si pas fitimeve, ka një kompanit të lojrave fatit. Në të kompanit lojrave të fatit në Shqipëri, raportojnë deri në 70% normë fitimi. Në të në rajon, norma fitimit është diku deri në 30%, sepse janë industrit cilat kërkojnë mund edhe punë. Ndërsa në kompanit në Shqipëri, kompanit lojrave fatit janë kompanit më fitim përurse në vënd. Pjesa më e madhe e tyre janë tek 100 më të mdejnë. Besoj kjo është një model unik jo vetëm në rajon, po them edhe në botë, ndoshta përveç Las Vegasit, që ka si industri të vetën, industrinë e lojrave fatit dhe që ka industri që i sjell turizëm, ndërsa që ne nuk ka ndodhur kjo gjë, pikërisht janë marrë parat e njerëzve. Do të kemi një biznes tërësisht jo produktiv, do të thonë janë marrë lekët e njerëzve. Njerëzit nuk kanë fituar, sepse nëse njerëzit do fitonin, kompania nuk do fitonin kaq shumë, dhe këto para janë futur në xhepat e atyre që morën të marrëzinë, domethënë që vazhduan marrëzinë dhe çuan në një marrëzi të pafund. Në Shqipëri ishte reduktuar numri kazinove elektronike. Por nga ana tjetër, bastet sportive ishin përhapur si kancer në çdo pallat, shkollë dhe institucione. Sipas të dhënave zyrtare nga autoriteti mbikëqyrës i lojrave të fatit, numri pikave të basteve deri në maj 2018 ishte 4466 në total. Po kaq është edhe numri pikave të basteve ilegale që punojnë në treg të zi pas një kontroll. Tani që flasim, thuaj se 90% e lojrave elektronike, këtyre kazinoet që janë elektronike, janë të lidhura dhe kontrollohen në rrjet, në kohë reale, për gjiron e tyre, kërkoj që, sot që flasim, asnjë kompani bast, qofshin ato që zotrojnë licencat, qofshin ato që operojnë përmes nipeve sekundare, nuk është lidhur në rrjet. Dhe gjiroja e tyre nuk kontrollohet drejt për drejt online përmes kompanisë që qeveria ka kontratuar. Një nga vendimet e kryeministrit Edi Rama ishte edhe pezullimi i autoritetit të mbikëqyrjes së lojrave të fatit. Qeveria ka pezulluar pronëtarin e autoritetit të mbikëqyrjes së lojrave të fatit, i cili deri në 31 tetor do të transformohet dhe do të robotizohet përmes teknologjisë dixhitale për të funksionuar si mbikëqyrës në regjimin e ri. Përtej robotizimit të këtij institucioni, duket se kishte të bënte më tepër me rezultatet e dobta në luftën kundër paligjshmërisë së botës së bigjozit. Ligji për lojrat e fatit, Neni 19.3 gërma A, i miratuar nga parlamenti për të zbatuar nga autoriteti mbikëqyrjes së lojrave të fatit,
përcaktonte se lejohen vetëm 1000 pika për çdo licencë. Duke qenë se në treg operojnë vetëm 3 kompani të licencuara për baste sportive. Atëherë numri pikave nuk duhet të ishte më i madh se 3000. Por sot në treg kemi mbi 4400 pika bastesh të regjistruara. Pra, mbi 1400 pika janë në shkelje të këtij ligji. Fenomeni shkon edhe më tej. Pasi burime konfidenciale për Top Story bëjnë me dije se në treg operojnë rreth 4000 sallone bastesh të tjera informale. Pra, në treg të zi dhe pas një kontroll nga autoriteti mbikëqyrjes së lojrave të fatit. Xhiroja e gjeneruar në total nga të gjitha këto pika shkon në 1 miliard euro në vit. Nga këto, vetëm 130 milion deklarohen në shtet, ndërsa mbi 800 milion euro janë evazion fiskal. Një shifër e ngjashme e evazionit galopant është raportuar edhe nga kontrolli i lartë i shtetit. Tek bastet sportive, lejon të them që fiskaliteti vazhdon të jetë kundështari numër 1 i tyre dhe elementi që refuzohet në mënyrë konstante nga këta njerëz që merren me këtë aktivitet, me aktivitetin e basketit sportive. Pikërisht për këtë arsye, për masa e tyre në territor është shumë e gjerë. Gjithashtu, neni 26.3 GRMD e ligjit për lojrat e fatit përcakton se çdo lojtar që vë bazë mbi 100.000 lekë të reja duhet të regjistrohet me kartë identiteti. Edhe kjo është një pikë e ligjit që nuk është zbatuar kur nga biznesi dhe as monitoruar nga autoriteti mbikëqyrës. Në Shqipëri, bota e kumarit është e lidhur ngushtësisht me botën e krimit. Kjo është thyrë në shqetësim edhe për vetë industrinë e lojrave të fatit. Vrasje, rraje, shantazhe dhe zhvatje janë disa nga ngjarjet që kanë tronditur opinionin publik. Ka pas raste që edhe kemi arritë deri aty sa jemi vranë me tjerë. Për punë borxhesh, për punë lekësh. Kemi humb shok, kemi humb njerëz të afërt. Mbrëmjen e 4 tetorit 2018, mbi 10 shtëna tronditën zonën më të frekuentuar të Tiranës, ish bllokun. Nga kjo ngjarje, mbeti i vrarë një person, ndërsa dy të tjerët u plagosën. Mes tyre edhe një personazh i njohur, Ervis Martinaj. Ky i fundit është një prej biznesmenëve më të mëdhenj në fushën e Bixhozit, duke kontrolluar mbi 900 pika bastesh sportive. Shumë fishimin imediat të goditjeve ndaj krimit dhe ndaj çdo shkelësi të ligjit, që nga të fortët e llojit të atyre që sollën përgjakje në mes të bllokut në Tiranë. Ligji për lojrat e fatit, neni 69, sankcionon që kompanitë e Bixhozit të deklarojnë para autoriteteve emrat e përfituesve final të kompanive, si dhe detyrimin e autoritetit mbikëqyrës së lojrave të fatit të mos licencoj kompanitë lidhura me persona me të shkuar penale. Të verifikohet personaliteti në raport me ligjin, qoftë edhe me një gjob të marrë në rrugë, edhe me një gjob të marrë në rrugë, i secilit për pronarëve, të deklaruar ose të fshehtë. Nuk dihet nëse ngjarja në blok detyroi kryeministrin Edi Rama të merrte tek të vendim për mbylljen e pikave të basteve, një herë përgjithmonë në Shqipëri. Por dalja e tij publike vetëm 5 ditë pas ngjarjes ishte një sinjal i fortë për të goditur disa nga pronarët e basteve sportive që kishin arritur kulmin e kontrollit në këtë industri. Në dinin time, me kërkesë të ministrit të Brendshëm, një kompani apo zotrusit e një kompani e lojrave të fatit tashmë janë në hetim pasuror. Vendimi i kryeministrit Rama do të ulë ndjeshëm fenomenin e kumarit, por me gjas nuk do të zhduket totalisht pas 1 janari 2019. Bixhozi do të vijojë aktivitetin e tij. Do të luhet në format palishme ose online. Ajo që duhet pas këtij vendimi është një fushat reabilitimi me të prekurit e kumarit. Kumari sot ndikon në 14% të divorceve në Shqipëri. Mënyra më e mirë për ta lërguar dikën nga Bixhozi është t'i mbajnë afër dhe t'i japin sa më shumë mbështetje. T'i ndihmojnë, t'i rrinë pranë.
ti bëjnë të kuptojnë që ka gjëra më të bukura mjetë se sa bigjozi, ka gjëra më të bukura mjetë se sa të futësh diku, në i vënd të erët që ka vetëm drita, dhe ti le vetëm lek, dhe s'fiton asgjë dhe humbë çdo gjë. Mbetet për t'u parë, nëse ky zotimi kryeministrit Rama për të mbyllur industrinë e lojrave të fatit është një premtim real apo një deklarat e bërë mes tensioneve politike të ditëve të fundit.